Përshëndetje të nderuar adhurues basketbollit në Art Motion. Tani jemi së bashku direkt nga palestra sportive Mizairisma në Ravec, ku sonte Feronikli, pra si vendas, do t'jetë Niko Qir i PS për ta përmbyllur gjiron e 22-të. E si e pohet, pra para pak qasësh përfundojnë deshja, pra derbi e ditës së sotme në mes të bashkimit dhe Golden Eagle Yllit. Ishte një dramë vërtet, ku në fund, në qasët e fundit të ndeshës, Golden Eagle Ylli arriti të shënoj fitore me rezultat 93-89, me të vërtet një ndeshje shumë e bukur. Ndërsa tani e kemi përballjen mes Niklit dhe PS, pra Nikli i cili sonte do të paraqitet me dy përforcimet e paralajmëruara, pra të reja, dhe përballë do të ketë PS-n e super përforcuar gjatë afatit kalimtar. Dhe deri më tani pra kanë pasur paraqitje mjaft të mira ekipore. Ajo që vlen të ceket është që Arti Hajdari sonte do të luaj kundër ish ekipit e ti, pra, ku ishte kapitan, dhe e udhhoqi drejt Superligës, pra, fillimisht një vit më parë, e më pas pati paraqitje me të vërtet fantastike, pothuajse gjatë gjithë stinorit vjeshtor, dhe arriti të jetë një ndër faktorët kryesor teknikli që për gjitha ato fitore që Feronikeli i kishte arritur. Pea dhe Feronikli mes vete janë takuar, pra, dyherë gjatë stinorit vjeshtor, dhe që të dyja Pea arriti të shënoj fitore, pavarësisht që Pea ishte favorit gjatë i madh gjatë atyre dy ndeshjeve, që të dyja ndeshjet ishin mjaft dramatike. E para përfundoi me rezultat 95-89, ndërsa ndeshja e dytë kishte përfunduar 107-100. Në ndeshjen e parë do të thotë më efikasi tek ekipi i PS ishte Henry Kshirko me 25 pik. Morgan tashmë i larguan nga Pea, ishte koshashënuesi i dytë, më i mirë me 24 pik, ndërsa afër double-double-it kishte qenë Jordan Martin, i cili pati 24 pik e 8 kërcime. Nga ana tjetër, tek Feronikli janë dalluar 4 lojtarë, të cilët sonte nuk do të jenë pra pjesë e klubit. Ishte Tyron Garland me 29 pik, Brandon Scott 15, Darius Huggins kishte 11, ndërsa Arti Hajdari, që sonte pra është pjesë e PS, kishte shtuar 12 pik të tjera. Pra si që cika më erët, edhe ndeshja e dytë ishte shumë dramatike, edhe pse Pea ishte favorite, ajo ndeshje dhe thëtë kishte dy pjesëloj plotësisht të kundërta. Pea në pjesën e parë do thot kishte një përsi prej 33 pikve, ndërsa në fund desha kishte përfunduar pra vetëm 7 pik në të mirë të Peanve. Të shojmë se sonte si do të shkoj rjedha e kësaj ndeshje, pra e ceka që tek Feronikli do të debutojnë dy përforcimet e paralajmëruara, është Dyron Griffin dhe Tavario Nix, të cilet nuk janë në peshë, pra peshëja e Niklit janë Grosha, Story, Fisnik Uniku, Arber Sinani dhe Rinor Ameti. Në anën tjetër për Pejan, Ermal Bëjku, Dardan Berisha, Driljona Irizi, Johnson dhe Jackson. Pra, ndesha filloj dhe topi par i takon më i larti në kërcimisht e Grosha, mirë po bashkëfitarët i ti nuk arritën ta kapin atop dhe tani topi do t'i takoj ekipit të Pejës. Johnson, Bojku për Jackson, për sëri Bojku, Drilan Hajrizi. Hajrizi shkën deri në fund dhe ndalet në mënyrë të palejuar nga Arber Sinani. Pra do t'i ka dy gjuajtje të lira, mundësi për kapitenin
e Pejës që t'i realizoj pikët e para në ndeshje nga via e gjuajtjeve të Lira. Është i sakt në herën e parë Driljana Rizi për e vërzim minimale dhe fillestare të ekipit të Pejës. Edhe herën e dytë që lënë, 2 pikë për Driljana Rizin. O, pikët e para i takojnë ekipit të Pejës. Sinani, Story, Unikut, tenton për 3 pikë, realizon, është 3 pikë i parë në ndeshje, pra 3 pikët e para për Fisnik Unikun dhe e përsia e pare Niklit në këtë ndeshje. Pasim i bukur aty për Bojkun, cilin dalet dhe e hum topin në tentim për të pasuar. Story i shkon deri në fund dhe realizon. Johnson për Jackson. Gjithë një Jackson, mjaft bukur aty, e gjithë i hapsirën Jackson për të abarazuar rezultatin, duket se ai 3 pikësh e Fisnik Unikut nuk ishte 3 pikësh, pra ishte 2 pikësh. 4-4 rezultati momental. Arber Sinani shkon deri në fund dhe pason aty për Groshën, i cili bllokohet nga Jackson. Mirë, ishte ndërhyrje e palejuar ndaj Ergen Groshës, i cili pra sonte luan kunder ish ekipit të ti. Është i sak në herën e parë Grosha. Edhe një herë merë përsi Nikli, përsi minimale. Edhe herën e dytë është i sak 6-4 pra për ekipin e Feroniklet. Me të vërtet ndeshja në Prizren, cila përfundoi para pak qastesh, ishte shumë e bukur. Pasim i bukur aty për Bojkun. Edhe një pasim mjaft i mirë për Bojkun nga Driljana Erizi dhe me pak mund ai arriti të realizon 2 pikë edhe për Bojkun. Në anën tjetër Fisnik Uniku shkoi deri në fund, nuk ishte ndërhyrje të paliuar sipas referve. Bojko, Johnson, Johnson shkon deri në fund dhe realizon një ndeshje mjaft të balancuar në çastet e para. Sinani tenton për 2 pikë, nuk realizon, megjithatë e merr kërcimin. Renar Ahmeti tenton për 3 pikë, edhe ky nuk realizon. Johnson aty për Driljana Rizin, mjaft lehtë kishte të realizonte pikë. 2 pikë të reja për kapitenin e Pejanëve, cili tani ka 4 pikë. Fisnik Uniku. Uniku aty për Groshën, i cili realizon 4 pikë edhe për Ergin Groshën në anën tjetër. Tardan Berisha për Johnson. Gjithë një Johnson. Tentim për 2 pikë realizon. Edhe 2 pikë të reja është nga dy tentimi, pra Nigel Johnson dy herë radhës i realizoi. Story, Uniku shkon deri në fund. Uniku duke se edhe pikët u pranuan dhe u ndal në mënyrë të palejuar. Pra duke mundësi edhe për një gjuajtje të lirë. Shohim aty debutimin e përforcimit të ri të ekipit të Feroniklit. Pra është Tavarion Nix me numër 23.
nuk realizojnë gjuajtjen e ti të lirë. Fesnik Juniku, i cili... Ka 2 pik. Humbin topin aty lojtarët e PS, nuk u kuptuan. Pra 12 vjetë është rezultati momental në qerekun e parë, një ndeshje mjaft të balancuar në mes të PS dhe Feroniklit. Kështu si që të sekëm më herët, këto dy ekipe thët gjithë një kishin përballje mbra, mjaft dramatike, a do të ndodhë e njëjta gjë edhe në natën e sotme. Rinor Ameti aty një pasim i gabuar i tij. Një top i humbur e topi për ekipin e PS. Berisha ishte një faull në Solmaty sipas referëve të ndeshjes, duket se Jackson e ka shkaktuar faullin dhe topi takon ekipit të Niklit. Thot vetëm 2 pike përsi deri më tani për ekipin e PS. Po, e shojmë edhe lojtari tjetër i cili debuton sonte është pikërisht ky lojtar. Pra me numër 8 është Dion Griffin, cili nuk arriti të realizojë në anën tjetër një kundërshtim më shpejt i PS. 2 pikë të reja për Jackson. Është Richard Jackson, cili ka 4 pikë tani. Fisnik Uniko për Groshën. Një pasim i gabuar aty nga Grosha, cilin e pren Jackson në anën tjetër. Është Grosha që shkakton ndërhyrje të palejuar ndaj Drilon Hajrizit, i cili do të gjendet në vijën e gjuajtjeve të lira. Për herën e dytë kemi një ndryshim tek ekipi i Niklit. Grosha lë vendin për Shullën. Pra dhe në më tani, Drilon Hajrizi ka 4 pik. Shtë 2 ari sak nga vja e gjuajtjeve të lira, është i sak edhe në herën e tret. A i ka shtuar edhe 2 kërësime e një asistim. Edhe një mundësi për të për të afiluar të pakton. E përsin e ekipit të PS, është i sak edhe në herën e dyt. 6 pik për Hajrizin, për e përsin e PS, 16-10. Një tentim për 3 pik nga Griffin, cili nuk realizon. Në anën tjetër, kemi një kundërshtim të shpejt të PS. Dardan Berisha është tentimi i tij i parë nga loja, nuk realizon. Megjithatë, e përmirëson veten. Shkon deri në fund dhe realizon 2 pikët e tij të para. Shola, tentim për 3 pik dhe realizon. Erhan Shola, 3 pikët e ti të para për të angushtuar e përsin e PS. 13-18 në anën tjetër. Johnson është shumë i shpejt, realizon 2 pikë të reja. Kemi një time out të kërkuar. Është 23-10 rezultati ku kam betur dhe 4 minuta e 14 sekunda dere në përfundim të qereku të parë. Pra ekipi Niklit po i reziston maksimalisht ekipit të PS. Thot 7 pike përsi është për ekipin e PS, ku më do të kusha shënu si më i mirë dhe më tani është Drilon Hajrizi me 6 pik nga 4 pik kanë shtuar Nigel Johnson dhe Richard Jackson. 2 pik nga 2 pik kanë deri më tani Dardan Berisha dhe Ermal Bojko. Në anën tjetër për ekipin e Feroniklit, më i dalluari deri më tani është Ergin Grosha me 4 pik. Edhe Fisnik Juniku pra ka 4 pik, ndërsa 3 pik, pra këtë 3 pik është në fundi që e shënoi ishte Shola, Erhan Shola, ndërsa 2 pik ka shtuar Karam Story. Duke se ishte timeout i kërkuar nga trajneri i Niklit,
cili nuk dëshiron që ta lë ekipin e PS të shkëputet në rezultat. Griffin, Story. Story, një lëvizje mjaft e bukur e tij, shkon deri në fund dhe realizon e ndalet në mënyrë të palejuar nga Ermal Bojku. Pra, edhe një mundësi për të që të realizoj edhe një pik nga gjuajtja e lirë. 4 pik deri më tani për të. Ka edhe një asistim Karim Story. Pra, 5 pik është e përsia e PS dhe një mundësi tjetër për të angushtuar në vetëm 4 pik. Dhe 4 minuta lojë deri në përfundim të çerekut të parë. Është i sakt. Është pika e tij e 5. Për të angushtuar në vetëm 4 pikë për sinë ekipit të PS, shohim atë. Një pasim i Dardan Veriz për Drilon Ajrizin. Ishte Albin Berisha i cili u ndal në mënyrë të palejuar dhe topi takon ekipit të PS. Ende nuk e kemi parë të thot Arti Hajdari në loj të luaj kundër ekipit ish ekipit të ti. 2 pik të reja nga Jackson, 6 pik edhe për të. Në ndeshën e fundit mes të Feroniklit dhe PS, Arti Hajdari ishte fantastik, kishte realizuar 34 pik për tyre, pra kishte 4-3 pik shat, kishte vjedhur 6 topa edhe kishte kërcyer 3 herë. Pra ishte një paraqitje fantastike për ball ekipit të tij tashmë, për ball PS. Ende sonte Arti nuk është inkuadruar në lojë. Përsëri në vijën e gjuajtjeve të lira është Karim Story. Realizon edhe një herë. Është pika e tij e 6. Pra edhe një mundësi për të. Edhe një herë është i sakt Karim Story. 22-22, pra 18 për ekipin e PS, ku kanë mbetur edhe 3 minuta e 25 sekonda deri në përfundim të çerekut të parë. E humb topin aty Drilon Ajrizi. Dhe topi takon pra ekipit të Niklit. Ndeshjet pra deri tanishme. Pea pati paraqitje mjaft të mira. Ishte vetëm në ndeshjen e parë ajo humbja nga Ponte Prizreni, që ishte befasishme, megjithatë Ponte pati një paraqitje mjaft të mirë. Shohim vetëm 2 pikë tani është përsia e PS, e pam aty i pam 2 pikët e para të përvërsimit të ri të Feroniklit. Ishte Griffin. Ndalet përsëri në mënyrë të palejuar Drilon Ajrizi, i cili ishte dy herë në vijën e gjuajtjeve të lira dhe i realizoi çetë 4 tentimet. Pra i ka shënuar deri më tani 4 pik nga gjuajtjet e lira dhe vetëm 2 pik nga loja. Nuk është i sakt kësaj rode. Është tentimi i pastë i Drilon Ajrizit. Edhe një mundësi për të. I sakt 7 pik për Drilon Ajrizin, i cili është koshashënuesi më i mirë i ekipit të PS deri më tani, pra ku ka mbetur edhe 2 minuta e 47 sekonda deri në përfundim të çerekut të parë. Fisnik Uniku për Storin. Edhe një herë Uniku aty për Storin. Griffin e humb topin aty, ja merr nga duar Drilon Ajrizi, të cilit për pak sa nuk ja mori Story.
Elbim Berisha për Drilon Hajrizin, një pasim mjaft i bukur aty nga Iriu. Elbim Berisha, 2 pikë të reja për Drilon Hajrizin, është pika e tij e 9. 25-20. Përsëri është 5 pikë e përsi për ekipin e PS Griffin aty mjaft bukur pasim për Groshën. 2 pikë të reja edhe për Groshën. Nuk po e lë Nikli që Peja të shkëputet në rezultat. Vazhdimisht janë duke i ndjekur. Jackson tenton për 2 pikë, nuk realizon. Topi në duart e Fisnik Unikut, cili pason për Story. Ka për ball Albin Berishën. Karam Story tenton tjetër për 2 pikë nga ai, nuk realizon kësaj rrode. Dhe merë topin Drilon Hajrizi. Një pasim i bukur aty i Johnson për Jackson, i cili realizon pikën e ti të 8 për rezultate 27-22. Fisnik Uniku. Griffin. Tentim tjetër nga Griffin për 3 pik. Ishte i shkurtër, me qëta dhe e merë për sëri topin dhe realizon e përmirson vetën aty. Përfërcimi më i ri i ekipit të Feroniklit është Dejan Griffin. Në anën tjetër edhe Johnson realizon. Pra Griffin dhe më tani ka 4 pik. Johnson realizoi pikën ditë të 8. Grosha aty ndalet në mënyrë të palejuar nga Drilon Hajrizi. Mundësi edhe për Groshën që të realizoj edhe 2 pikë të reja. Dhe i më tani, aji ishte njëherë në vijën e gjuajtjeve të lira, i realizoj që të 2 atentimet. Sajra odhe nuk është i sakt Ergen Grosha. Pra 29-24, ku kam betur edhe 37 sekunda, deri në përfundim të qereku të par. 25 tani, realizon në herën e dytë Ergin Grosha, cili ka 7 pik. Dardan Berisha ndalet në mënyrë të palejuar nga Karam Story. Është mundësi për Berishën që të realizoj 2 pik të reja nga via e gjuajtjeve të lira. Nuk është i sakt në herën e parë. Përforcimi më i përfolur e i ekipit të PS, në cili pas shumë vitesh rikthehet në qytetin e tij, është i sakt në herën e dytë. Për rezultatin 30-25, pra një e përsi e ngushtë e PS, vetëm 5 pikë e përsi, ku kanë mbetur edhe 26 sekonda deri në përfundim të qereku të parë. Karam Story kanë kaluar 8 sekonda për ekipin e Niklit, e ka vonuar pra topin Karam Story. Një timeout i kërkuar, pra rezultati është 5 pikë përsi për ekipin e PS, ku kanë mbetur pra vetëm 18 sekonda deri në përfundim të qerekut të parë. 25-30 pra për PS-n. Kusha shënueset më të dalluar deri më tani tek ekipi i PS janë Drilon Hajrizi me 9 pikë, 3 kërcime, Nigel Johnson dhe Richard Jackson kanë shtuar nga 8 pikë secili, ndërsa 3 pikë ka Dardan Berisha dhe 2 pikë ka Ermal Bojku. Në anën tjetër për ekipin e Niklit, Grosha dhe Story kanë nga 7 pik, ndërsa nga 4 pik kanë shtuar Fisnik Uniku dhe përfërsimi më i ri i ekipit e Niklit, Dejan Griffin. 3 pik ka Erhan Shula. Pra vetëm 18 sekunda deri në përfundim pra të këtij qereku. Një ndeshje mjaft e balancuar në qerekun e parë të ndeshjes. Thot Nikli vazhdimisht është duke ndjekur Pejën dhe nuk është duke e lënë që të
shkëputën në rezultat. Albin Berisha për Jackson. Berisha, shojmë aty Henrik Shirko i cili u fut në lojë, pason për Dardan Berishën i cili ndalet në mënyrë të palejuar nga Griffin. Edhe një mundësi për të që të realizoj dy gjuajtje të lira. Pra ekipi i Niklit është në bonus tashmë. Është i sakt në herën e parë. Dardan Berisha i cili nuk ishte i sakt në tentimin e këtij të parë para pak qastesh. Kësaj radhe në herën e dytë nuk qëllon. Pra 50% i sakt nga dhja e gjuajtjeve të lira. Në anën tjetër e pam që e humbën topin lojtarët e Niklit dhe ka mbetur vetëm 1 sekondë 900 deri në përfundim të çerekut të parë. Pra duke se topi i fundit do të jetë ky për ekipin e Pejës, të cilin e provoi tashënoj Richard Jackson, megjithatë nuk arriti tashënoj. Pra 6 pikë është e përsia e ekipit të Pejës në përfundim të çerekut të parë. Një ndeshje mjaft të balancuar. Sa e kam deri më tani, Niklin nuk po e lët Pejën të shkëputet në rezultat. Deri më tani e përsia më e lartë ishte 8 pikë për ekipin e Pejës. Mirë po Nikli vazhdimisht e afroi këtë e përsi, pra nuk e lejoj Pejën që të shkëputet. Tani është 6 pikë e përsia. Më të mirët deri më tani tek ekipi i Pejës janë Drilon Hajrizi me 9 pikë dhe nga 8 pikë kanë shtuar Nigel Johnson dhe Richard Jackson. Në anën tjetër për Niklin po dal po veçohen deri më tani Ergin Grosha me 7 pikë dhe Karam Story me Perish pra me 7 pikë. Ndërsa nga 4 kanë Fisnik Joniku dhe Dejan Griffin. Për forcimin tjetër i Niklit në çerekun e parë ende nuk ka shënuar pikë. Kishte 6 minuta mundësi për të realizuar pikë. Në tentimet pra për 3 pikë, Nikli tentoi 4 herë dhe qëlloi 1 herë. Në anën tjetër tek Pea kemi vetëm një tentim për 3 pikë. Dërsa për 2 pikë nga 15 tentimet Pea qëlloi 12, dërsa Nikli nga 14 tentimet i qëlloi 8. Nga vija e gjuajtjeve të lira, Nikli kishte 8 tentime, 6 të realizuara, ndërsa ekipi i Pejës pati 10 gjuajtje të lira dhe 7 të qelluara. Në kërcime, Peja qëndron edhe në kërcime, edhe në asistime pak më mirë sesa ekipi i Niklit. Peja pra ka 8 kërcime për balë 6 kërcimeve të Niklit dhe ka 6 asistime për balë 5 asistimeve të Niklit. Pra fillon ndeshja dhe çeriku i dytë ku topi i parë takon ekipit të Feroniklit. Nix Sinani Story e hum topin në tentim për të pasuar. Shojmë aty Arti Ajdari i cili u bllokua nga Nix. Nuk e lejoi Nix aty që të realizoj në anën tjetër. Ndalet në mënyrë të palejuar Nix dhe mundësi për të që të realizoj 2 pik, pra pikët e ti të para në ndeshje. Në të vërtet, ishte një blokat mjaft të bukur nga i. Nuk është i sakt në herën e parë. Ende nuk ka pik për Tavarion Nix. Është i sakt në herën e dytë. 26-31. Pra, pika e parë në çerekun e dytë i takon ekipit të Niklit. Albin Berisha. Gjithë një Berisha ka presionin e Fisnik Unikut. Pasimi bukur aty për Drilon Ajrizin i cili për sëri ndalet në mënyrë të palejuar.
është hera e katër që ndali Driloni. Kishte 6 tentime nga via e gjojtjeve të lira. I ka realizuar 5 prej tyre. Është i sakt edhe kësaj rade kapiteni i Pejanëve. Edhe një mundësi për të. Nuk është i sakt kësaj rade Drilon Hajrizi, cili pra ka 8 tentime dhe 6 të qëlluara nga via e gjojtëve të lira. Në anën tjetër ndalet në mënyrë të palejuar Karen Story nga Albin Berisha. Dhe topi ende i takon pra ekipit të Niklit, Fisnik Uniku për Story. Uniku tentim tjetër për 3 pikë nuk realizon. Marrin topin lojtarët e PS Drilon Hajrizi. Hajrizi aty në tentim për të pasuar për Berishën. Ja vjedh topin Fisnik Uniku. Story Uniku për Nik, se cili tenton për 3 pikë nuk realizon. Më i larti në kërcim ishte Shirko, i cili duke se u pengua nga Arber Sinani. Një ndërhyrje tjetër e palejuar është personalja e trete Arber Sinanit. Dhe pra topi takon e ekipit të PS. 6 pikë për si momentalisht për ekipin e PS. Pra vetëm nga një pikë kanë realizuar që të dyja ekipet në qerekun e dytë deri më tani. Vetëm nga një gjuajtje të lirë. Ende nuk kemi pikë nga loja. Po më aty një top tjetër i vjedhur nga ekipi i Niklit. Tani Arti Hajdari e blokon Storin. Një pasim i bukur aty i Shirkos, zilin duke se nuk e priti. Martin e marrin topin për sëri lojtarët e Niklit. Nix tentoj për 2 pik. Realizon Tavarion Nix. Pika, pra pikët e ditë të para nga loja në këtë ndeshje, 3 pik për të. 28-32, Shirko. Edhe një topi humbur nga ekipi i PS. Edhe njëherë dalin fitues lojtarët e Niklit, të cilët ashtu si siç po e ceki vazhdimisht nuk po e lën PS-n që të shkëputet në rezultat. Edhe një mundësi për ta që ta afrojnë edhe më tepër rezultatin, pra është 4 pikë përsia e PS, ambetur edhe 7 minuta e 20 sekunda deri në përfundim të qerekut të dytë, pra pjesës së parë, tërsi Griffin. Kemi një shtyrje aty nga Henrik Shirko duket. Topit vazhdon t'i takoj ekipit të Niklit. Fisnik Uniku. Griffin tenton për 3 pikë, realizon. Mjaft bukur. Pika e 7 Dejan Griffin për ta afruar maksimalisht në vetëm një pikë për sinë e PS. Është një seri e shpejtë e ekipit të Niklit. Është 6-1 pra. Ndalet në mënyrë të palejuar Arti Hajdari, ish kapiteni i Niklit, cili do të ketë mundësin që t'i realizoj 2 pikët e para në ndeshje për balë ish ekipit të ti. Është i sakt në herën e parë Arti Hajdari. 33-31 pra. Edhe herën e dytë është i sakt Arti. Po, topi takon ekipit të Niklit tashmë. Momentalisht në renditjen tabelare është duke kryesuar Raveci me 35 pik, të cilët ka një ndeshje më shumë se sa Sigal Prishtina.
Në fakt, tani pas fitores për ball bashkimit, Golden Eagle Ylli do të jetë në pozitën e dytë me 34 pikë dhe Sigal Prishtina do të jetë në pozitën e tretë me 33 pikë. Shojmë një tendim për 3 pikë nga Albin Berisha, nuk është sakt më i lartë në kërcim, ishte Erhan Sholla. Mundësi për ekipin e Niklit ta barazojnë rezultatin. Një tentim për mbi 3 veta aty i Kerem Story, i cili realizon me shumë fat kësaj rade. Edhe një top i humbur nga lojtarët e PS. Por edhe në anën tjetër, Arti Ajdari e vjedh këtë pasim të gabuar. Tentim për 3 pikë nga Henrik Shirko realizon, është i sakt pra. Henrik Shirko nga via për 3 pikë, 3 pikët e tij të para. Lidhet të cekën që në ndeshjen e parë të mes pra, në mes të Feroniklit dhe Pejës, Henrik Shirko kishte 5 tentime për 3 pikë, ku i kishte qëlluar që të 5 tentimet. Thot edhe son të nisi mjaft mirë, pra tentimi i ti i parë, shënimi i ti i parë nga pozita për 3 pikë. Fesnik Uniku, Nix, ka për ball Arti Hajdarin. Tentoj për 2 pikë, nuk realizoj Nix. Albin Berisha e mori aty topin. Berisha tenton për 2 pikë, nuk realizon. I riu Albin Berisha, merë topin Fesnik Uniku. Gjithë një Joniko, Nix të në tonë për 3 pikë, asë kjo nuk është i sakt, topin e duartë Martin dhe cili pason për Johnson, shkon deri në fond, Nigel Johnson dhe realizon, është pika e 10, tani më Drillon Hajrizi dhe Nigel Johnson kanë nga 10 pikë, janë dy lojtarët me pikë dyshifrore, në anën tjetër më i daluari për Niklin është pikërisht ky lojtar i cili ka topin me 9 pikë. Nuk është i sakt kësaj radhe. Albin Berisha për Johnson. Arti Hajdari tenton për 3 pikë, nuk është i sakt. Ishte i shkurtër. Dhe topi i takon ekipit të Veroniklit. Përsëri një e përsi prej 6 pikëve për ekipin e Pejës, pa më aty Niksi cili nuk arriti të realizoj edhe 2 pikë të reja. Pra seri e shpejte ekipit të Pejës për ta rikthyer pra e përsin e tyre. Kërkojnë timeout, duket se kërkojnë timeout trajneri i ekipit të Feroniklit, 41 me 33, tani më 8 pikë për seri e përsi për ekipin e Pejës. Dhe i sa Nigli e kishtë afruar në vetëm një pik. A dhe 4 minuta e 25 sekunda deri në përfundim të qereku të dytë. Përsi prej 8 pike për ekipin e Pejës, ku dy lojtarë tashmë janë me pik 2 shifrore, 12 pik i ka Nigel Johnson, 10 i ka shtuar Drillon Hajrizi, nërsa 8 pik ka Richard Jackson. Në anën tjetër tek ekipi i Feroniklit, 9 pik ka Kerem Story, ndërsa nga 7 pik kanë shtuar Dejan Griffin dhe Ergin Grusha. 4 pik ka Fisnik Uniku dhe nga 3 pik Tavarion Nix dhe Erhan Shola. Tek ekipi i PS, gjithë 5 që e parë ka realizuar pik. Pra e cega Nigel Johnson dhe Drillon Hajrizi janë me pik 2 shifrore, 12 ka Johnson, 10 Hajrizi. 8 pik ka Jackson, 4 pik Dardan Berisha dhe 2 pik ka shtuar Ermal Bojku, të cilët ishin startues. Ndërsa Arti Hajdari ka 2 pik dhe Henrik Shirko ka shtuar 3. Shohim një presion të ekipit të PS në gjithë fushën. Griffin, Uniku, Shola për Rinar Ahmetin. E shojmë aty një ngulitje të Ergin Groshës për pikën e ti të 9, 35 me 21. Arti Hajdari, Martin,
Shirko për Nigel Johnson, cili tentoj për 3 pik, nuk realizoj. Grusha për Fisnik Unikun. Pra, 21-35 edhe një mësi e për Niklin që ta ngushtojnë këtë e përsi. Qfar pasimi bukur aty për Groshën, i cili është lojtari i parë tek Nikli që realizon pik dy shifrore në anën tjetër, 2 pik të shpejta nga Jordan Martin. Një loj mjaft e shpejt deri më tani. Griffin e shojmë aty me një me lëvizje mjaft të bukura. Cili kishte për ball Henrik Shirkon. Gjithë një Griffin. Një pasim i gabuar i ti. Edhe një pasim i gabuar nga Henrik Shirko. Pasim mjaft i mirë aty i Fisnik Unikut për Ergin Grushën. 13 pik për Grushën. Shojmë një tentim për 3 pik nga Henrik Shirko. Nuk është i sakë sa i rade. Topi në duart e lojtarëve të Feroniklit. Fisnik Uniku për Griffin, tentim tjetër për 3 pik, nuk është i sakt sa e rrode. Dalet në mënyrë të palejuar Nigel Johnson. Pra përsëri afrohet Feronikli në vetëm 4 pik. 39-43, ku ka mbetur edhe 2 minuta 34 sekunda deri në përfundim të pjesës së parë. Në asnjë moment nuk po i lën që të shkëputen. Më tepër se 8 pik, duke afruar vazhdimisht ekipi i Niklit, një paraqitje mjaft e mirë tyre sonte. Arti Hajdari për Henrik Shirkon. Gjithë një Shirko e humb topin edhe një herë Henrik Shirko. Nix për Griffin. Çfarë aksioni i bukur. Një pasim të cilin ja kthen Griffin e përfundon me ngulitje. Tavarion Nix me pikën e tij të 5, përsëri vetëm 2 pik. E përsi për ekipin e PS, ku kanë mbetur edhe 2 minuta loj, dhe në përfundim të pjesës e parë, Arti Hajdari shkon deri në fund, edhe një herë blokohet aty nga Tavarion Nix. Kerem Story, Fisnik Uniku, gaboj në hapa, pra në nisje Fisnik Uniku. Një loj mjaft e shpejt, sa e mere përsin ekipi PS, dhe në 8 pik. Me një herë po afrohet ekipi i Niklit, pra përsëri është vetëm 2 pik e përsia. 21-43 në çelëkun e dytë që të dyja ekipet kanë realizuar nga 12 pik. Nigel Johnson dalet në mënyrë të palijuar. Mundësi për të që t'i realizoj edhe 2 pik të reja. Pra 12 pik ka deri më tani, ai ka shtuar edhe 3 kërcime, 2 asistime. Nuk është i sakt në herën e parë. Është hera e parë që është në vijën e gjuajtjeve të lira. Në Angel Johnson është i sakt kësaj rade. Është Griffin për Story. Edhe njëherë Griffin për 3 pik. Edhe njëherë është i sakt. Është tentimi i 4 për 3 pik. Ka realizuar 2 herë Dejan Griffin për të barazuar rezultatin në 44-44 në anën tjetër. Arti Hajdari tentoj për 3 pik. Duket se kemi një ndërhyrje të palejuar tek Jordan Martin, i cili është në vijën e gjuajtjeve të lira, pra do të ketë mësi që ta rimar e përsin ekipi i PS. Ndeshje me të vërtet mjaft e bukur. Është i sakt në herën e parë Martin, cili realizon pikën e tij të tretë. Nuk është i sakt herën e dytë. Merr topin Arber Sinani. Pra është do ka edhe 1 minutë deri në përfundim të çelëkut të dytë, pra pjesës së parë në përgjithësi. Vetëm një pikë përsi për ekipin e PS. Griffin. Pasim mjaft i mirë Griffin aty për
Arbër Sinan, në cilin nuk realizon mesit atë e përmirëson. Tavarion Nix me pikën e ti të 7 për e përsin e ekipit të Feroniklit, e cila zgjati pra shkurt, pasi që tani realizoj 3 pikën e ti të Rodhës, Henrik Shirko, cili nga 3 tentimet ka realizuar 2 prej tyre. Për 2 pikë e përsin në anën tjetër edhe një tentim për 3 pikë nga Griffin, nuk ishte i sakt sa i Rodhe, por topi për sëri i takon ekipit të Feroniklit. Pra 28 me 26 është rezultati ku kam betur dhe 21 sekunda deri në përfundim të qereku të dytë. Një ndeshje mjaftë bukur nga ekipi i Niklit, cili me 2 përforcimet deri tanishme, një tentim tjetër për 3 pikë, merë topin aty Fisnik Uniku i cili blokohet nga Martin, fitojnë këtë top lojtarë të 5, pra isha duke e cikur që një paracitje mjaftë e mire e përforcimeve të ekipit të Niklit, një tentim tjetër për 3 pikë nga Arti Hajdari, nuk ishte i sakt, pra përfundojnë qereku i dytë, pjesa e pare ndeshjes, me rezultat 28 me 26, një paraqitje mjaft e mirë ekipit të Feroniklit që nuk e la peje në asnjë moment të shkëputet më shumë se 8 pikë në përsi, pra tani ndesha pra në pushim përshkojnë të dy ekipet, vetëm 2 pikë e përsi për ekipin e PS. Lojtarët më të dalluar tek ekipi i PS janë Drilon Hajrizi dhe Nigel Johnson, pra Hajrizi ka 10 pikë, Johnson ka 13 pikë, cili ka shtuar edhe 4 kërsime e 3 asistime. 8 pikë ka Richard Jackson. 6 pikë ka shtuar Henrik Shirko. Në anën tjetër për ekipin e Feroniklit më i dalluari deri më tani është Ergin Grusha me 13 pikë. Fantastik ishte Dejan Griffin me 10 pikë. Pra ai ka shtuar 2-3 pikësha. 7 pikë ka edhe Tavarion Nix, pra të dy përforcimet e ekipit të Niklit. Deri më tani po tregon një paraqitje mjaft të mirë edhe Kerem Story ka 9 pikë. Pra rezultati momental është 48 me 46 në përfundim të pjesës së parë. Shkojmë pak marketing dhe rikthehemi me këtë ndeshje mjaft të bukur nga Mizair Isma.